Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Sara Berisha vesh fustanin e nusëris dhe lë fotoja e saj e parë si nuse. Sara Berisha pak ditë më parë ndezi rrjetin me një foto ku tregoi një unaz në gishtin e saj dhe shkruajti: "Ajo tha po." Kaq u desh që kudo të përhapi lajmi se DJ PM i ka propozuar blogeres. Përveç propozimit duket se ka ndodhur dhe dasëm atje, por në emisionin Zemër Luana dhe nuk ka dratin e lojës. Këtë e zbuloi Luana Vjollca përmes një videoje ku na zbuloi se po bëhet finalizimi i puntatës së radhës dhe në shpejtësi shihet një pamje e Sarës me fustan të bardha për DJ PM. Kush e pa, ka shkruar Luana dhe ne mezi po presim të shohim çiftin.